Pentagram Fa minor. Pentagram Fa minor. Të vegjël ju përshëndes dhe ju ftoj të qëndroni me ne. Mirë se erdhët edhe ju fëmijë këtu në studio. Mirë se të gjetëm. Dhe si fillim le t'ju urojmë një vogulushe që kemi midis nesh dhe që quhet Michelle. Ditëlindjen, sepse ajo mbushi 5 vjeç. Shumërime për ty. Shumërime për ty. Shumërime për Michelin. Shumurime për ty. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to Michelle. Happy birthday to you. Urojmë shëndet, Michelle, të jetë gjatë, të rritet e gëzuar dhe e lumtur mes mamit, babit edhe vllajt vogël, apo jo? Po. Dhe jemi në Pentagram Faminor, aty ku këngët tuaja na sjellin një botë plot magji. E sot do të ndalojmë te këngët që na fusin në mrekullinë që na pushton teksa jemi në familje me prindrit e dashur, me motrën edhe me vllajin. E si fillim është zëri më i bukur në botë, ai që na thret, dhe është padyshim zëri i nënës. Ndjekim këngën. Zëri nënës më thërret. Ndikim këngën pra zëri nënës më thërret dhe më pas bisedojmë së bashku. Pak për mamin tuaj, apo jo? Po. Çfarë pëlqeni më shumë tek ajo? Sa shumë e doni ju atë? Mikiasi. Atëherë unë te mami im, pëlqej shumë të gjitha gjërat që ka. Por unë do të përmend disa. Pa. Më pëlqen që është e ëmbël. Po. E dashur. Punëtore, sepse rri afërsisht tërë ditën me mua dhe me Segin në shtëpi, në shkollë. Na merë, na conë gjithmonë po kujdeset ditë njush. Për ditë për ne. Po? Ato që nuk i thot Mikea si i thot Segi po. Se është e njëta mami. Po, Segi. Nën të përbashkët.
Si që dim, mami është gjithçka në këtë botë dhe shumica e këngëve, e poezive, e vargjeve dhe shumë gjërave të tjera i dedikohet mamit ose prindërve ose familjes në përgjithësi. Mirë po mami zë një pjesë shumë të rëndësishme në zemrën e secilit. Dhe për mua mami është shoqja më e mirë, mami më e mirë është gjithçka për mua. Më ka mësuar që kur kam qenë vogël, ka qenë me mua që në hapat e mi të parë dhe do të vazhdoj të jetë edhe është me mua. E përshëndes në këtë moment dhe i them që e dua shumë pa fund dhe nuk di si ta shpreh me fjalë dashurinë që kam ndaj saj, sepse të thuar se sa shumë e do mamin, do të duhet e tërë jeta, sepse çdo ditë që kalon ti lidhesh edhe më shumë me mamin. Si sistemi numerik që është i pafund. Po, janë numrat natyror të pafund dhe mami është dashuria për mamin është e pafund. Dhe edhe dashuria që ne na fal mami është e mrekullueshme dhe është dashuria dhe magjia më e bukur në këtë botë. Të lumt. Michel, sa shumë e do mamin ti? Si quhet mami jot? Mami im quhet Elvis. Të lumt. Po, sa shumë e do ti atë? Me atë zërin tënd si zak. Po na dëgjon mami tani? Unë e dua mamin shumë. Po, çfarë të pëlqen më shumë te mami ty? Nga që është e butë, e ëmbël, më flet mirë. Gjatë të tjera. Më këshillon, shumë edukon. Të lumt, të lumt. Më mëson gjutë ndryshme. Dhe edhe E do shumë atë beso, e do shumë. Dhe ajo të do shumë, pa. Pa. Ami. Atëherë unë si të gjithë fëmijët e dua shumë mamin tim dhe e përshëndes tani. Unë e dua shumë dhe i pëlqej të gjitha gjërat që ajo ka. Po edhe unë të përmend disa për tyre. Atëherë më pëlqen sepse është shumë e dashur, është shumë e ëmbël, dhe për çdo gjë për shembull që mund të kem një problem, unë ja them, dhe kur unë kam problem për shembull me shoqet, ajo më këshillon çfarë të bëj, çfarë të mos bëj. Dhe është shumë e mirë, mund të them çdo gjë. Beklimi të them dhe diçka më falë që ndërpër sajsi. Dhe atë thosha që mami është ditari i çdo personi dhe cilë si zemrës i çdo personi. Po, I see. Atëherë, e si që tha dhe Sigi, çdo nën në vendin e fëmijës, çdo nën ka një vend shumë të veçantë në fëmijën e tij. Në zemrën tënde? Në zemrën time, po për shembull mami im është si një shoqe imja, e dua shumë edhe më këshillon për shumë probleme. Çfarë të pëlqen më shumë tek ajo? Më pëlqen që zgjuarësia, më pëlqen dashuria që përkushton për mua edhe për vllajën, po edhe për të tjerë. Dhe doja që ta falenderoja për këtë që ka bërë për mua dhe për vllajën tim. Dhe po, duash... Peggy. Atëherë, unë bashkohem me mendimin e Segit. Sepse mendimet e Segit përputhen me të mia deri tani. Po. Dhe unë dua të them që mamin tim e dua shumë. Mua më pëlqen shumë tek ajo që është shumë e zgjuar. Në fakt për mua disa një nga personat më zgjuar në gjithë botën. Po. Është më e zgjuar në botë për mua. Po. Mami im është shumë e dashur, është shumë e ëmbël. Për mua dhe motrën time ka bërë shumë, si çdo prind që bën për fëmijën e tij. Dhe unë mendoj se unë gjithmonë do munduam t'ja shlyej mamit tim ato që ka bërë për mua, mirëpo nuk mendoj se do mundem kurrë sepse ato që ka bërë mamin për mua janë shumë. Dhe atë? Do doja që të isha ja shpërbleni prindërve, jeni zonë shumë si mami im kur të rritem, edhe pse nuk jam as e denj që të jem si mami. Atë gjë që ty të ka bërë mami dhe ti mund t'ja bësh fëmijës tënd kur të rritesh. Kështu ndodh kjo, kështu është jeta. Mirë, ka disa momente që mami nuk buzqesh. Domethënë, ajo është gjithkohës pranë jush, është edhe një mësuese shumë e mirë, por ka disa momente të veçanta që nuk buzqesh. Është pak sa e shqetësuar, pse jo mund të themi e mërzitur, dhe këtë na i tregon më së miri kënga, që është ajo me titull Mami po bën grev. Uroj që mami juaj të mos bëj grev. E dëgjojmë pak sa këngën dhe bisedojmë sërish bashk. Dit në shtëpi, vërtet ishte hata. Gjithë ka rëmuj, si
Me ju ndodh kshu, ndodh të mërzitet pak sa mami, të iki për disa, për pak ko, sepse e di që ju ja këteni me njerë busqeshjen. Dhe për çfarë mërzitet ajo? Po, ami. Atëherë, mami im ndonjëherë mërzitet pasi është në punë, se ne do më thonë kemi një lokal dhe ajo do të merë zdo përthuaj se tërë ditë me të, dhe sigurisht mund të ketë në një shqetsim, në një gjë, po nuk mund, sigurisht nuk është vetëm ajo arsye. Kjo është për punën, themi brenda familjes, jemi tek familja, përse mërzitet mami në lidhje me ju, në lidhje me ne, po. Për shembull, ajo lodhet shumë kur she një rëmuj në shtëpi. Po. Por sigurisht ne mund kemi bërë një gabim të vogël dhe sigurisht rëmujën kush e ka bërë Rami? Kush e ka bërë rëmujën në shtëpi? Ti dhe vëllezërit e tu, atëre mami lodhet në lokal, si shte, atëre juve duhet ta ndihmoni, ëh, që ajo të mos lodhet akoma më shumë në shtëpi. Po, ajse. Atëherë mami e mund të qëlloj që të jetë pak e mërzitor, pasi ka dhe ndoshta probleme në punë, edhe është shumë e lodhur, po edhe që është për punën si që thonte edhe kënga, që fëmijët ja bëjnë punën shtëpinë shtëpinë lëms. Edhe te shtëpia ime nuk ndodh shumë shpesh, por vllai Vllai, që është më i vogël, po? Por çdo fëmijë është dashuria për nënën dhe ja kthen buzëqeshin më një herë, po? Segi. Puna e mami tim ka të bëj përsëri me fëmijë dhe si se tha të gjithë më prindrit tan kanë mund të kenë një problem të vogël në shqetësim të vogël në punë, ama mami im është përdorur shumë e kënaqur nga që punon dhe fëmijë dhe gjithmonë buzëqeshur kur shkoj atje, shikoj gjithmonë të buzëqeshur. Kurse në shtëpi e kam vërë re që mami nuk mërzitet për punët e shtëpisë, mund të jetë rëmuj pasi unë ndihmoj shumë mirë. Dhe gjërat që duhet i vendosin në rregull i vendos dhe mami mërzitet vetëm kur ne jemi sëmurë, domethënë shqetësohet taj shumë normal, sa që prindrit, se që unë dhe me vete pse nuk shërojm shpejt që të qeshim mami, pse nuk shërojm shpejt. Edhe Mikes, atëherë mami im mërzitet afërsisht një ditë për ditë për donjëherë, edhe në shkollë se edhe kështu në profesionin e saj që është mësuese parashkollori. Bën ndonjë gabim të vogël ti Mikes, si e mërzit mami, ndonjë gabim të vogël fare? Po, kur e le dhe një është dhoma rëmuj. E tani e ke kuptuar që po. Dhoma duhet jetë e rregull që mami të mos mërzitet. Se, ata fëmijët e mami janë dhe qikë qama rok. Edhe, ndoshta dhe shqetsojnë në punë dhe pasaj kalonë dhe shqetsime në familje, plotson... atëre duhet jeni ju që duhet i ktheni busjeshtë. Se mami plotësor e gjistra, të gjërat. Po, që ndrojmë të kënjë nga momentet më të bukra dhe të magjishme në familje. Ajo kur mami sjell një bebe. Në rastin ton mami ka sjell dy bebe, në rastin e këngës që do të dëgjoni ju. Nuk e di se si e keni përjetuar ju këtë moment, ndodh që edhe ju mund të keni përjetuar momentin që ka ardhur motra apo vllai në shtëpi. Në jetë, në shtëpi. Atëherë ndjekim pak sa këngë dhe flasim sërish edhe për këtë moment me shumë kuptim në jetën tonë. Po.
edhe jua, edhe ju të përjetoni këtë moment të veçantë, të magjishëm, të mrekullueshëm, do të thosha unë, kur hyn në shtëpi mami me një bebe në dorë. Po, hajsi. Atëherë. Me vllajin tëm. Po. Unë faktikisht nuk e mbaj mend shumë mirë se si mami ka ardhur në shtëpi me vllajin tim, por mbaj. Sa vjeç ke qenë, mami? Kam qenë 4 e gjysë, ëh. Po, 4 kështu, diçka e tillë. Edhe unë mbaj mend që ditën kur vllai im lindi, unë isha në shtëpi me mamën dhe kur mami filloi që të dhimbte barku, mua më çua në kopës dhe mami shkoi në spital dhe mbas dite kur mami kishte lindur, më mori babi dhe daja dhe unë shkova dhe pas vllain tim, që ishte i vogël dhe duke qar. Edhe unë isha e vogël dhe isha pak kështu si ato të voglat që bëjnë ua, pak ashtu. Edhe isha shumë isha e lumtur, besoj e gëzuar që po shifje. Po shihje vllajin tënd, apo jo? Po, edhe bëja që ua, çfarë bebe të vogël e kam. Ty të duk si kukull, si po, lodër. Po. Se aq i vogël është ai, po më pas? Më pas kur u rri dhe tani që e kam në shtëpi. E dua shumë dhe e përshëndesim se po. Misheli vogël, kur erdhi vllai në shtëpi, e mban mend? Unë isha sëmur me temperaturë. O bobo. Edhe? Edhe nuk e mban mend atë moment kur erdhi mami me vllaçkën në shtëpi? E mori, babi mori vllajin ke dora ndërsa mami heste vet. Mirë, po pastaj, më pas kur e pe vllajin. Isha duke ngrënë mëngjes në ke divani. Edhe sa pash vllajin e shtridhi mami në krevatin e vet. Dhe? Vajte e puthe pak ti. Apo ishe? Edhe unë thoja me vete mua sa vaj i bukur që nga mua duket si kukull. Po tani luam pak sa me vllajin, çfarë bën ai tani? Është vetëm 2 muajsh apo jo? Po. Çfarë i bën vete, i flet aty tek veshi? Po. Çfarë thua? Si e ka emrin vllaj? Ed. Po. I them o shpirti motrës, o i bukri motrës, o zogu motrës, o ulli motrës, o hëna motrës. Dhe ai të dëgjon dhe, fillon edhe? Qesh. Edhe qesh ai, edhe pse është 2 muaj, po, segi. Data 13 dhjetore, viti 2009, për mua është data ose dita më e bukur. Dhe pas 4 ditës, unë kisha ditë lindjen, dhe tani që në njerë kujtojmë lindjen e Mikeasit, i the mami të zdurata më e bukur që ti më ke bërë, dhe nuk do doja asë dhe një, asë dhe një durat tjetër. Mikeasit si të gjonë, si të gjonë, është gjithë sjeresh. Unë kam qënë me gjyshën time në shtëpi dhe babi, erdhi më mori dhe unë kam pritur një 5 minuta në maternitet se mami sa po dilte, po bëshe gajtë të dilte nga sala dhe kur dhe gjëti qarën e Mikeasit më hypi dhe mua një qarë gëzimi sigurisht. Dhe unë pavarësisht se kam qënë 3 vjeqe, mbushe 3 vjeqe pas 4 ditës ti e mbaj mund e kemi dhe të filmuar, të dokumentuar që edhe dhe, rishikoni edhe dhe kur e shikoj Mikeasin ashtë vogël dhe shof tani që është bërë do me thënë si unë ka që buske i vogël i kam pas ka që faqit. Edhe po dhe tani i ke gjithesi i them që ti e gjë më shtrenjt për mua në këtë jetë, të dua shumë Mikeas. Edhe unë. Bravo. E një të gjë. Një duar trokitje meriton. Segi me Mikeasin. Sepse dhanë një deklarat dashurie shumë të fortë. Po, Segi. Para se të lindë Olta, Unë isha shumë emocionuar që Olta të linte. Dhe kur unë nuk e marr shumë mirë mend kur lindi Olta, sepse kam qenë shumë vogël. Kur erdhi në shtëpi ai moment. Kur erdhi në shtëpi nuk e mbaj shumë mirë mend, por mbaj mend që pasi erdhi ne unë e doja shumë dhe me zi po prisja që të rritej që të bëheshim shoqe. Ëh, dhe tani jeni si dy shoqe, si dy motra dhe si dy shoqe. Mirë, një rol po kaq të rëndësishëm është figura e babit. E babit në shtëpi, ku së bashku me mamin ata punojnë, ditë pas dite për të pasur një familje, një familje të lumtur mbi të gjitha. Ndjekim këngën për ty babi, edhe babit i kemi kushtuar një këngë dhe më pas flasim së bashku në studio.
si nga budë. O babi për ty burë, fjalët si pa kuptuar, shpërthej në qjellin blu. Çdo qas do jem pranteje, do jem në krate tu. Për ty babi zemra më këndon, pia jo dhe babi të dhuron, ti e drita ti më fali jetë. Nuk po duron. Flasim pak për babin, ai që për babushin ton. Për babushin, po. Si fillim e përshëndes babin. Qëndrore në familje apo jam? Si fillim e përshëndes babin i them që e dua shumë. Profesori i shtëpis. Është domethënë një pjesë shumë e rëndësishme e jetës time. Dhe doja të thosha që siç e thash në fillim fare që për mamin dedikojmë shumë vjersh, poezi, këngë, shumë gjëra të tjera. Për babin, dhe për babin. Nuk fokusohet shumë, sepse e thonë që nëna është më rëndësishme, ama për mua të dy prindrit janë gjithçka për mua. Të dy prindrit bashkë me vëllain, por tani po flas për prindrit. Janë, unë nuk i ndaj dot. Kur më pyesin këto më shumë, mamin apo babin, edhe unë i them dhe mamin dhe babin. Po. Dhe ata mendojnë se unë mos them mamin, edhe pastaj nuk e them babin. Mirë, po unë mendoj se është një pyetje e gabuar, pse duhet të dy janë shumë të rëndësishëm në familje, po. Dhe siç janë gocët, se janë shumë të lidhura me babin, edhe unë jam një ndër to. Unë me babin, sepse babi është në një punë pak më të vështirë se mami, dhe na bie rasti që ta takojmë për shumë 5 ose 6 orë në ditë. Dhe unë e dua e puth, dhe ai është një gjë, vjen direkt pas mamit. Po, ai si, se dua dhe të tjerë të flasin, po, ai si. Atëherë, unë e dua shumë babin tim, dhe bashkë me mamin tim janë si inspirimi që unë kam në jetën time. Ata që të dy më mbështesin, edhe bëjnë çdo gjë të mirë për mua dhe për vllajin, dhe i përshëndes. Po, Michel, më fol pak për babin tënd, sa shumë e do ti atë? Unë e dua shumë babin tim. Si quhet babi jot? Genti. Dhe babi im. Luan me babin ti, luan? Luan me babin ti? Po. Çfarë loje luani më shumë? Babi jeton komadora, si unë hip ke kurisë dhe i them nisu kali. Po. Tjetër, çfarë bën me babin tjetër? Babi dëgjoni muzikë së bashku? Babi më laston. Të përkëdhel, po? Më përkëdhel, më lexon libra natën. Shumë mirë, kush është pralla që të lexon më shumë? Pushime të trufas. Ato, shumë shumë mirë, po, Peggy. Për mua, prindit kanë të njëjtën vlerë. Prandaj unë i dua një lloj edhe mamin edhe babin. Dhe dua t'i përshëndes të dy, sepse janë duke na dëgjuar në këtë momente. Dhe babi, unë kaloj pjesën më të madhe të ditës me babin tim. Dhe edhe pse babi mundohet të më bëj gjithë ditën për të qeshur dhe ja del më së miri, dua t'i them që është më i miri në botë. Që është babai më i miri në botë. Shumë mirë. Për mua. Si është bërë babi Pegit, po gjithë babalarët, ku ju referuat më së miri, po Ami. Tani së pari unë përshëndes babin që e dua shumë. Dhe kalon kohë duke biseduar po, me kalosh, babin. Kaloj kohë duke biseduar me babin. Atë ndihmon ai? Po, më ndihmon shumë në shkollë për shumë detyra që ai është i Zotit, domethënë që të më ndihmoj aty. Dhe është shumë i dashur, domethënë më plotson pothuajse çdo dëshirë time. Edhe për ty është babi më i mirë në botë, apo jam? Po. Dhe të dy prindërit nuk i ndaj. Edhe mamë bluket një pyetje shumë e keqe kjo, ku do më shumë mamin apo babën? Pra sot. Ti jam më i keq në botë. Prandaj nuk duhet bër asnjëherë nga të rriturit, ë? Duhet i tërheqim paksa vërejtje të rriturve. Që nuk do ta bëjmë kur këtë pyetje, sepse mami dhe babi janë shumë të rëndësishëm në familje. Në pentagram fëminor, në vimësi të ciklit këngët e personalizuara, ne qëndruam te këngët që i përkushtohen familjes, aty ku fëmijët lindin,
hedhin hapat e para, marrin gjithë dashurinë dhe përkushtimin nga prindrit për të rritur, shkolluar dhe për të bërë të denjë në jetën e tyre. Ju falenderoj shumë që ishit me mua në studio. Ishte me mua Mikeas, Olta, Micheli Vogël, që na kënaqi pafund sot me atë zërin si zok. Segi, Aisi, Pegi, edhe Ami. Falenderojm Florën që mundsoi realizimin e këtij emisioni, edhe nga un Klementina i themi të gjithëve, miru dëgjofshim. Pentagram fëminor. Pentagram fëminor. Frymëzon buzëqeshjen, dashuria përsosur. Ju flet Tirana.